Ia acum 5 pat. Ia zic avan. Cine mă toare? Alo? Ce? Ziva? Mai, da? T-Mobile, T-Mobile, Telecom. E așa, ce? Ha? Trebuie să-l apă, hai. Nu, a trivit sau? A, trivin telenet, ku diqit na në samë, a i hala s'ka njës lëqoje, kur gjanë në rasht? Ska, e hala një nuk lëqojnë, kur gjanë, veç i kemë pra kabelat. A i... No, ka jo e telenetit, a... Internetin një... Po, në kurse po e të në... Për internetin një gje e kini. A, trivin, po, trivin e ka pra telenet, jam a hala s'ka nuk lëqojnë në rasht në, se di i pëllin ka calimoj dhe njësit. Se veç i ka pronë kabelat e ndreqë në sistemi. Okej, hajt. Ku shkuje vaj leshi? Qeve tjeve të ta pa? Au, da, shumë ku është e fëvarë që kjo. Kja për asim latarat në dojtë? Mhm. Ka fa borinë, kërë e që nga përna.